Tëre të nderuar, zonjusha, zonja, zotri, gazetarë dhe përfaqësues të medjes. Sot është 9 maj, dita e Evropës. Është festa e paqes dhe e bashkimit për kontinentin tonë. Kjo datë shënon përvjetorin e deklaratës historike të ministrit të jashtëm të Francës, Robert Schuman, bërë në Paris në 1950, i cili prezentoi vizionin e tij për një bashkëpunim të ri politik dhe ekonomik për Europën. Por 9 maj është dhe dita e reflektimit për mësimet të nxjerra nga luftrat dhe për detyrat për ndërtimin e paqes. Deklarata e Schumanit shërbeu si fillimi i projektit që sot është realizuar si Bashkimi Evropian, projekt ky më i suksesshëm për paqen, për një paqe të qëndrueshme dhe për mirëqenien e qytetarëve. E ndjej vetëm nderuar dhe shumë të lumtur që sot e ndaj këtë ditë me ju, për të celebruar këtë datë të rëndësishme, si dhe për të vlerësuar punën dhe kontributin e Kuvendit të Shqipërisë ndër vite për të realizuar ëndrrën e evropiane të shqiptarëve. Integrimi i plot në familjen evropiane është alternativa më rezultative për ndërtuar Shqipërinë që duam gjithë, me një ekonomi të zhvilluar, me një demokraci të qëndrueshme, me një shoqëri moderne dhe me mirëqenie për të gjithë shqiptarët. Integrimi evropian mund të jetë i suksesshëm vetëm nëpërmjet reformave të thella dhe gjithëpërfshirëse, që forcojnë shtetin e së drejtës, garantojnë pavarësinë e degëve të qeverisjes, ndërtojnë institucione demokratike dhe të qëndrueshme, ngrejnë dhe funksionojnë një sistem gjyqësor të pavarur dhe një qeverisje të pakorruptuar. Përpjekjet e gjithëve ne drejt plotësimit të këtyre detyrave, për të cilat morëm vlerësime shumë të merituara nëpërmjet rekomandimit pakushtëzuar të Komisionit Evropian për hapjen e negociatave të antarësimit midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Ky rekomandim pozitiv është një njohje e qartë e arritjeve të Shqipërisë, por edhe një inkurajim i fort për të vijuar me reformat dhe konsolidimin e arritjeve deri tanishme. Kuvendi i Shqipërisë, si organi më i lartë përfaqësues dhe legjivendës vend, ka luajtur ndër vite një rol thelbësor në këtë proces, duke i garantuar procesit legitimitetin shumë të nevojshëm demokratik, kontrollin ligjor dhe atë politik. Angazhimi i kuvendit në proceset integruese filloi qysh me kuvendin e parë pluralist, i cili orientoi politikën e jashtme të Shqipërisë së re demokratike drejt objektivit madhor dhe strategjik për integrimin evropian, duke sunuar të realizoj ëndrrën e rinisë sonë që ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropën. Antarësimi në Bashkimin Evropian u shpall si projekt kryesor kombëtar dhe objektiv strategjik i Shqipërisë, i cili prej fillimit pluralizmit është mbështetur me një konsensus të gjerë politik, kombëtar dhe qytetar. Gjatë pothuajse 3 dekadave, roli i kuvendit në procesin e integrimit evropian të Shqipërisë ka ardhur duke u rritur e duke u forcuar. Kjo është arritur duke përmirësuar kuadrin ligjor të funksionimit të tij, me miratimin e ligjit për rolin e kuvendit në procesin e integrimit të Shqipërisë, si dhe me amendimin e rregullores së kuvendit. Kuvendi ka ngritur strukturat dhe mekanizmin për të ushtruar përgjegjësitë e tij në procesin e integrimit evropian, siç janë Komisioni i Integrimit Evropian, Këshilli Kombëtar i Integrimit Evropian, si dhe Komitetin Parlamentar të Stabilizim Asocimit. Por mbi të gjitha, kontributi i kuvendit në proceset integruese është jetuar nëpërmjet miratimit të reformave ajt domosdoshme, si kërkesa dhe si standardet të antarësimit. Në këtë mënyrë,
Kuvendi si e vetmja deg qeverisë që funksionon si një institucion pluralist, është bërë interpret i aspiratave, si dhe i kontributeve të gjithë shqiptarëve në rrugën tonë drejt Bashkimit Evropian. Roli i Kuvendit në proceset integruese ka qenë jo vetëm ai legislativ, por edhe politik, edhe kontrollues, edhe përbashkues, edhe inspirues. Prej vitit 2017 dhe në vijim, Kuvendi ka përmirësuar dukshëm funksionimin e tij në sinergji me praktikat më të mira parlamentare të vendeve anëtare të Bashkimit Evropian. Roli legislativ i Kuvendit është forcuar dukshëm përmes shtimit të nismave ligjore dhe amendamenteve të propozuara drejt për drejt dhe nga vetë deputetët. Gjithashtu, transparenca në procesin legislativ dhe bashkëpunimi me shoqërinë civile në këtë proces është arritur në tej. Roli kontrollues i Kuvendit është forcuar përmes përdorimit më intensiv, nxitës dhe produktiv të instrumentave të kontrollit parlamentar, si dhe vënjes në zbatim të mekanizmit të ri ndar institucional Kuvend, qeveri, institucionet pavarura. Ky mekanizëm ka mundësuar monitorimin sistematik të zbatimit të rekomandimit të institucionet pavarura kushtetuese, si dhe atyre të krijuara me ligj. Kapacitetet administrative të Kuvendit janë forcuar përmes kualifikimeve të vazhdueshme, por sidomos nëpërmjet trajnimeve të realizuara në kuadër të projektit të binjakëzimit të financuar drejt për drejt nga Bashkimi Evropian. Të gjithë këta tregu cilësor e të përmirësuar në veprimtarinë e Kuvendit janë vlerësuar pozitivisht edhe nga raporti i fundit i Komisionit Evropian për Shqipërinë, që tashmë është publikuar qysh prej 17 prillit 2018. Sfidat e të reja me të cilat ne do përballemi pas çeljes negociatave kërkojnë që Kuvendi të arrisë kontributin e tij për të përmbushur detyrimet e drejtpërdrejta parlamentare që burojnë në procesin e ndërsimit. Puna jonë do të përqendrohet konkretisht në objektivat dhe në masat e mposhtme. Në fuqizimin e funksionit ligjvënës të Kuvendit përmjet rritjes së angazhimit dhe të përgjegjësisë, si dhe zhvillimit të kapaciteteve për shqyrtimin e sigurimin e përputhshmërisë cilësore të legislacionit shqiptar me standardet e Bashkimit Evropian. Së dyti, në përmirësimin e kuadrit ligjor për zgjedhjet në Shqipëri, përmes hartimit dhe miratimit të ndryshimeve të kodit zgjedhor me qëllim për të adresuar rekomandimet e raporteve të OSBE-s Dirit si një rrugë për plotësimin e standardeve për Bashkimin Evropian. Së treti, për forcimin e rolit mbikëqyrës të Kuvendit në çështjet e integrimit evropian përmes ushtrimit më intensiv dhe produktiv të kontrollit parlamentar. Së katërti, rishikimin e kuadrit rregullator me qëllim ndërtimin e një mekanizmi të ri efektiv për mbikëqyrjen e veprimtarisë së qeverisë gjatë procesit të negociatave të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, bazuar në praktikat më të mira evropiane. Së pesti, garantimi i transparencës parlamentare përmes zgjerimit, të informimit dhe përfshirjes së të gjithë aktorëve jo parlamentar në proceset legislative. Së gjashti, fuqizimin e kapaciteteve institucionale dhe modernizimin e shërbimeve të administratës Kuvendit për të përballuar me sfidat orë të reja për kapacitete dhe ekspertizë të nivelit lartë gjatë procesit të negociatave. Së shtati, përmirësimin e etikës parlamentare në mënyrë që Kuvendi të rrezatojë në jetën publike të vendit jo vetëm për kushtim e produktivitet, por edhe qytetëri dhe vlera evropiane. Kuvendi i Shqipërisë ka filluar përgatitjet për hapjen e negociatave ndërmjet arritjes së përgjegjësisë së grupeve politike, si dhe të komisioneve parlamentare, fuqizimit të burimeve njerëzore dhe të kapaciteteve qëndrueshme institucionale, të nevojshme dhe për realizimin e angazhimeve të ndërsimit. Ne jemi duke punuar për hartimin e planit të veprimit, për zbatimin e të gjithë rekomandimeve të dhëna për Kuvendin në raporti 2018 të Komisionit Evropian për Shqipërinë. Përvoja e suksesshme e zgjerimit të Bashkimit Evropian drejt vendeve të Evropës Qendrore e Lindore na mëson se objektivi i aderimit në Bashkimin Evropian mund të arrihet
vetëm kur ka konsensus afatgjat e të qëndrueshëm mes shumicës dhe opozitës. Integrimi në Bashkimin Evropian është një objektiv strategjik e kombëtar, që gëzon mbështetjen e të gjithë qytetarëve shqiptar. Prandaj asnjë forcë politike dhe për asnjë arsye nuk mund dhe nuk duhet të pengojë arritjen e këtij objektivi strategjik. Antarësimi në Bashkimin Evropian duhet ta vlerësojmë e realizojmë si një përpjekje të përbashkët për të ecur përpara dhe dobiprurës për të gjithë qytetarët e vendit tonë. Integrimi evropian është shtysa më kurajoze dhe më inspiruese për ndërtimin e Shqipërisë perëndimore dhe demokratike, me një ekonomi të zhvilluar, me rritje të qëndrueshme, me mirëqenie për të gjithë qytetarët dhe shtet të së drejtës. Ne duhet punojmë për të garantuar këtë mirëqenie, këtë demokraci të sigurt për të gjithë qytetarët tanë, si dhe për të rritur ndikimin e Shqipërisë si një faktor zhvillimi, bashkëpunimi, sigurie dhe paqe në rajonin tonë. Në fund, më lejoni të drejtohem edhe një mesazh personal për të gjithë ju përfaqësuesit e medias, duke ju falëndëruar edhe një herë për pasqyrimin e pamshëm, për pasqyrimin objektiv, për pasqyrimin profesional të të gjithë proceseve integruese. Ju ftoj të kontriboni edhe më tej e më cilësisht për të formuar edhe më mirë, edhe më gjerësisht qytetarët mbi sfidat, mbi detyrat, mbi përgjegjësitë dhe mbi përfitimet e këtij procesi jetik për vendin tonë. Faleminderit. Kjo ishte fjala ime hapse, tashti fjala është për juve, jam i hapur për çdo pyetje brenda. Zoti Roçi, pyetjet e mia janë dy, kanë lidhje me datën 9. Duke ndjekur relatimin tuaj, pyetja e parë vjen nga relatimi tuaj. Duhet të di mendimin tuaj personal. Dhe sa konvergon ky mendim me qëndrimin që shikoi kohët e fundit e kryeministrit? Mendoni se ka ardhur koha që ne duhet të heqim dorë nga ajo karta e presionit që kryeministri bën nëpër kancelaritë evropiane të presionit ruso-turk, dhe duhet të ecim në linjën e referimit që juve sapo that. Unë pash juve kishit parashtruar në referimin tuaj disa kolona shumë serioze, sepse Shqipëria duhet të jetë në BE. Kjo është pyetja e parë. Nëse juve konvergoni si gramoz në lidhje me qëndrimet që mban, e di pse e them këtë, zotëri Rushi, unë jam gazetari i vjetër dhe e kam hasur shpesh këtë që nga koha e zotit Nano. Në kohën e zotit Nano luaj shumë nga ai karta e presionit rusot, në atë kohë rusë, nuk kemi ende ke. Në të gjitha takimet me personalitete euroatlantike, po duket sikur unë që e njoh Europën, sepse kam punuar për aq kohë në për korridoret e saj, Europa është aq burokratike sa nuk mund të kërcënohet. Ju e keni parë, nëse do të ishte në një shtet tjetër do t'i merrte më seriozisht. E para, e dyta, jemi gjithnjë ke data 9 që do thotë fitore në mbi fashizmin, ku edhe Shqipëria ka marrë pjesë në luftën e dytë. Jam kurios të di qëndrimin tuaj në lidhje me fatin e simboleve. Nga opozita kohët e fundit ka dalë ideja për hartimin e një projekt ligji për ndalimin e simboleve të parakalimeve të një grupi, të themi, luftëtarësh është me rezervë, është fjalë e madhe, sepse zbesi se kanë ngelur gjallë ose janë me gishtet e dorës. Pra, do të dilni juve me një qëndrim konkret si parlament, si qeveri, që ta dinë njerëzit njëre mirë se cila është bia ndarëse me simbolet, me ideologjinë asaj kohë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Xhaxhiu. Lidhur me atë që ju e parashtrua të pyetjen e parë, nëse konvergoj unë me kryeministrin apo jo, unë nuk shikoj asnjë diskordancë midis qëndrimeve të mia që parashtrohen deklaratën paraprake me atë që kryeministri mundohet të bëjë dhe që bën detyrën e tij për të kontaktuar me të gjitha kancelaritë qeverisë në Europë, po të mos ta bënte do ishte gabim. Ashtu sikurse unë si kryetari i parlamentit në kuadrin e diplomacisë parlamentare duhet kontaktoj
këdo, po veçanërisht ata aktor dhe ata faktor parlamentar, të cilët shfaqen her pas here skepticizmin për aderimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Përsa i përket asaj që ju shtruat që kryeministri përdor një lloj presioni për kartën e destabilitetit të rajonit apo të infiltrimit në rajonin të interesave të perandorive të ndryshme, unë ndaj të njëjtin mendime të pse. Nuk është e sotshme, ju e dini po kaq më mirë se sa mua, që rajoni i Ballkanit Perëndimor ka vuajtur historikisht në tre gjëra. Ka qenë kryqëzat e interesave të perandorive të mëdha. E para, e dyta, ka qenë arenë e përplasjeve etnike. Dhe treta, ka qenë përplasja ndërfetare. Unë mendoj se të treja këto karta për Shqipërinë, në qoftë se do të kihen mirë parasysh dhe për shqiptarët, nga të gjithë aktorët dhe faktorët relevant ndërkombëtar, Shqipëria duhet vlerësohesh me 19. Pse? Në radhë parë, ju e keni shprehur qartë dhe saktë që nga sondazhet e bëra tek shqiptarët për aderimin e tyre në Bashkimin Evropian, shifra shënon mbi 90%, gjeqëse gjen në vendet tjera që janë një hap para nesh, përsa i përket Bashkimit Evropian. Kjo tregon vullnetin e qytetarëve shqiptar dhe detyrimin pastaj të të gjithë politikanëve shqiptar që rruga e vetme e Shqipërisë dhe e shqiptarëve, jo vetëm atyre që jetojnë në Shqipëri, por dhe të tjerëve që jetojnë në rajonin tonë Ballkanit, është Evropa. Së dyti, përsa i përket atyre etnike, gjithmonë Shqipëria ka qenë dhe vazhdon të mbetet siguria e paqes dhe integritetit të rajonit Ballkanit Perëndimor. Dhe së treti, përsa i përket asaj fetare, me gjithë se kemi pluralizëm fetar në Shqipëri, Shqipëria përsëri ngelet më e vlerësuara dhe është një shembull, jo i thënë në shqiptarët, dhe këtë pasuri e këtë vlerë që kemi, duhet ta forcojmë dhe ta konsolidojmë. Pra, parë në këtë këndvështrim, unë nuk e konsideroj këtë mjet presioni, por përkundrazi duhet jetë në vëmendjen e gjykimit dhe të vlerësimit të vullnetit politik në qershor të kancelarive politike evropiane, pasi unë jam dakord me juve për mendet aty që janë shumë skeptike teknokratët dhe burokratët e Bashkimit Evropian. Dhe prova më e vështirë për ne si politik dhe si shqiptar është pikërisht kalimi i provimit të kjo teknokraci dhe të kjo burokraci që kemi marrë një rekomandim pa kushte. Kjo do ishte më e vështirë. E keqja është që pasi shprehen pikërisht këta teknokratë dhe këto institucionet konsoliduar të Bashkimit Evropian, shpesh dëgjojnë fjalën skepticizëm. Skepticizëm për mosgjerim, kur vetë Europianët me mundet politik kanë miratuar strategji e zgjerimit, skepticizëm edhe për ne shqiptarët. Kështu që unë do të mendoja që kjo punë në të gjitha institucionet shqiptare, veçanërisht në qeveria, por edhe nga parlamenti, duhet të vazhdoj deri në qershor që të gjitha komisionet parlamentare, të gjithë deputetet, të gjithë ngjyrimeve politike dhe të gjithë përfaqësuesit e institucioneve të shtetit shqiptar duhet të lobojnë për një vendimmarrje të qartë, siç ishte vendimi i komisionit të pakushtëzuar për hapjen e negociatave me Shqipërinë. Përsa i përket pyetjes së dytë, si unë e kam dëgjuar dhe s'na bën derë, unë do të përshëndesja të gjithë forcat politike shqiptare, të cilët ditën e 5 majit nderuan të rënët. Absolutisht po. Ata që luftuan
në fillim vitet 40, që në dha në lërin, në dha dhe në krenarin, për cilët duhet krenohemi, para të që në dha që në radhitën në krat e fitimtarve, dhe ne kemi detyrimi të nderojmë e të respektojmë. Por në asnjë mënyrë që këtë ditë përkujtimore të të rënve tanë, ne të njëlosim e të njërosim qoftë dhe me të akt të shëmtuar për mua, që ndodhi atë ditë, nuk po marë kra në këtë drejtim. Në qoftë se ka probleme ligjore që duhet ndarë opozita e soshme aty ka që ndije në mazhorancë, këtu është sot si opozitë, në rrugë institucionale, shumë mirë mund të marrë çdo lloj nisme, dhe në kohën dhe në momentin e duhur dhe në vendin e duhur, në përgjigje dhe të interesimit tuaj, nëse ka boshllëk ligjor, duhet sankcionuar. Faleminderit. Tjetër? Zoti Luçi, përshëndetje, përshëndetje gjithëve. Pyetja ime natyrisht konsiston në një punë që i takon qeverisë dhe nuk duhet të bëj, po unë desha të ndalesha tek ajo që quhet diplomacia parlamentare. A keni juve në një plan, me që koha shumë e shkurtër, deri në qershor, kur merret vendimi, të organizoni ultimet të deputetëve tanë për të lobuar fort në vendet skeptike, sidomos në Hollandë, Francë dhe Gjermani? Faleminderit. Zotërinj, faleminderit për pyetjen. Është shumë e rëndësishme, lidhur me punë dhe veprimtarinë tonë si deputet dhe si drejtues të parlamentit, lidhur me atë që me drejtë ju e quhet diplomacia parlamentare, për të kontaktuar pikërisht të gjitha kancelaritë parlamentare, por veçanërisht ato që kanë shfaqur skepticizmin, siç e tha dhe ju. Sigurisht kemi një plan, kemi ndërmarrë hapa. Unë kohët e fundit kam qenë në një event ndërkombëtar ku ishin të gjithë kryetarët e parlamenteve të Europës, të vendeve anëtare dhe të vendeve aspirante, kandidate. Dhe aty jo në koridore, por në takimet programuara, sigurisht që për të plotësuar pyetjen dhe detyrimin ton kushtetues, moral dhe politik, u zhvillova disa takime të cilën do të analizoja 3-4. E para, kontaktova drejtues të parlamenteve të vendeve nordike, si që ishte Holanda, si që ishte Suedia, Danimarka, për ata arsye që shtorohat juve që her pas here është shfaqur në një lloj skepticizmi. Sigurisht i informova kolegët me arritjet e vendit tim, me pikësynimet tona, me detyrat tona, dhe kërkova mbështetjen e tyre. Sigurisht që nuk konstatova ndonjë rezervë dhe asë ndonjë qëndrim që të më thuë është që ne jemi skeptik, qoftë për zgjerimin, qoftë për miratimin e rekomendimit në Komisioni Evropian. Së dyti, takova të gjithë ato që i quajmë vëndet Vishegradit, cilat ka një qasje absolutisht dashamirëse për Balkanin në tërsi dhe për Shqipërinë veçanti. Të katër të këto vëndet, të cilët s'kishte nevoj që të ashtroja unë, pasi ata janë bërë interlekutor, edhe të një takimi muaj më parë, biles vizita ime e parë ka qenë pikërisht në takimin që këto vëndet, organizuan me të gjithë kryetarët e parlamenteve të bashkimit të Ballkanit Perëndimor, dhe u kërkova atyre në takimin e fundit që nëpërmjet një letre të katër parlamenteve përkatëse, Polonisë, të Hungarisë, Çekisë, Slovakisë, të drejtohen të gjitha parlamenteve të Bashkimit Evropian për të mbështetur rekomandimin e Bashkimit Evropian, ashtu sikurse kontaktova një vend shumë dashamirës si që është Austria, që ka qenë dhe mbetet një avukat e denjë
në tërsi për Ballkanin, por veçanti edhe për Shqipërinë, po kështu do të thoshja përfaqësuesit e parlamentit të Britanisë së Madhe dhe të Dhomës Lordëve, të cilët pavarësisht se kanë dalë nga Bashkimi Evropian, ata do të jenë prezent në takimin e qershorit, pavarësisht se kanë votë, sigurisht kanë një fjalë, kanë një mendim, dhe që kërkova atyre të bëhen mbështetës të rekomandimit për Shqipërinë për hapjen e negociatave. Sigurisht mora mbështetjen e të gjithëve këtyre, dhe ajo që mu tha ishte vlerësimet maksimale biles përfaqësuesit të Britanisë së Madhe dhe i parlamentit edhe i lordëve, vlerësonin atë që ne shqiptarët thjesht ma kalon si një lajm flesh i asaj dite, thoshin u jemi mirënjohës dhe kemi detyrimin ton moral dhe politik për solidaritetin që ju treguat lidhur me dy përfaqësues të trupit diplomatik rus në Shqipëri. Kështu që ky është vetëm fillimi, do të thosha këto dy muaj, me që kam edhe zonjën Kodheli këtu dhe kolegë tjerë deputet, janë programuar disa aktivitete të komisionit jashtëm dhe deputetëve të tjerë në disa vende të Bashkimit Evropian, pikërisht për të lobuar me homologët e tyre, respektiv, lidhur me qëndrimin e vendeve respektive në qershor. Këtu do të zgjeroshja pak edhe lidhur me atë me që përmendët Hollanda, lidhur me që ka qenë një grup kolegësh deputet hollandez, unë përgëzoj shumë mirë kanë bërë që kanë ardhur në Shqipëri, që të mbledhin fakte, po kjo s'do të thotë që të jem plotësisht dakord me atë që është thënë. U shpresoj që ata të kenë ikur me shumë argumenta pozitive, por argumenti i përdorur për ne shqiptarët duhet në bëjt mendojmë në rrëth parë ne shqiptarët, po së deshën vetën nuk në duan tjerët. Dhe në qofë se një deputet kushdo qofta i kujdo vëndi vjen Shqipëri dhe përkufizon Shqipërin me 1, 2, 3, 4 qytetarë shqiptarë që në Holanda apo Gjetk kanë zhvilluar veprimtari jo të ligjshme apo kriminale, Shqipëria dhe shqiptarët nuk janë këta. Janë tjerë. Dhe për qytetërimin holandez, Shqipëria dhe shqiptarët janë ata që sot janë në vendet Bashkimit Evropian dhe janë mira, mira, që janë bërë si përmarës dhe kontribus direkt në ekonominë e vendeve si që është Italia, Fqinje, apo Greqia, Fqinje, apo dhe vendet tjera. Dhe në qofë se një deputet përmend një qytetar shqiptar që ka kryer një akt kriminal në Hollandë, do t'i thoshja që ka me dhjetra shqiptar që në fusha janë simbol edhe për Bashkimin Evropian, edhe për hollandezët. Besoj nuk ka tre hollandez që konkurojnë në Eurovision, po tre shqiptar ka. Apo jo? Dhe kjo është një kartë pozitive. Dhe tre shqiptarë që përfaqësojnë Shqipërinë, që përfaqësojnë Italinë dhe që përfaqësojnë Kiprën. Unë nuk e di, kam shumë respekt se janë bërë tifozi Milanit, kulozin tre holandezë, dhe sot e kësaj dite i kam idhull ata. Po kolegu tim holandez do t'i thoshja që shembulli i Tares në Itali është i kërkuar në të gjithë vendet që lozet futboll si drejtori më i suksesshëm sportiv. Apo lojtarët shqiptar, apo dhjetra, apo qindra instrumentist, dhe të fushave tjera që sot pasqyrojnë vlerat e Shqipërisë dhe vlerat e shqiptarëve. Dhe në fund do të thoshja një gjë që shpesh kënga e të ashtu quhet është të identifikimit të Shqipërisë dhe të shqiptarëve me krimin, me korrupsionin, me drogën dhe me prostitucionin,
fenomene që për mua, jo për mua, po për këtë dobë besoj, nuk janë shqiptare, nuk kanë etni, nuk kanë komsi. Biles, ndonjëri mund të më quajë dhe nostalgjik mua, me që vinë në sistemi kaluar, në atë sistem nuk ishte. As drogë, as prostitucion, as korrupsion, dhe as kriminalitet. Dhe të gjitha këto fenomene, ne bëm zgjedhjen tonë. Ose do të rrëzonim diktaturën dhe Shqipërinë ta hapnim, si që hapë, ose do të mbarim diktaturën dhe të qëndërën mbyllur pa këto fenomene. Dhe të gjitha këto fenomene, nuk i quan shqiptarët në Evropë, i jetën mes Evropianëve. Dhe kjo betejë, ose kjo luftë, duhet fituar bashkërisht. Duhet fituar bashkërisht. Se do të vazhdoja të thoshja kolegut holandez, që në qofë se është një lezez në bjellje hashashit e vetëmja, në Shqipëri, fara vjenë Holanda, teknologjia vjenë Holanda, tregu është në Holandë, se është e ligjëruar, dhe unë nuk akuzoj Holandën që është vend i bashkimit evropian, por po kam të drejtën që të mos më identifikoj mua si shtet, si vend, me këto, por të më vlerësoj për pjekjet që unë bëj. Dhe rezultatet e arritura, si rezultati zbatimit të ligjit, në organet ligjë zbatuse shqiptare, dhe i të vetingu për ta prevenuar këtë fenomen negativ për vendin tonë. Faleminderit tjetër. Zoti kryetar, Lorenz Rambeta nga televizioni Skan. Para dy ditësh shqiptarët u bën dëshmitar të një ngjarje që nuk kaloi pa lënë shenjë në media. Një përplasje e drejtë për drejtë mes Ministrisë së Drejtësisë dhe Këshillit Lartë të Drejtësisë për disa gjyqtarë të cilët në opinionin e ministrisë ishin me precedent të rënd në kryerjen e punës tyre. Ka një qëndrim kuvendi, ka një opinion kuvendi lidhur me këtë përplasje? Faleminderit. Jam absolutisht dakord me shqetësimin tuaj, por në përgjigje të pyetjes nuk do të shtoja asnjë fjalë deklaratës së ministrës së drejtësisë dhe mbështetjes së deklaratës së presidentit të Republikës për çështjen. Është e turpshme, është e nevritshme dhe është alarmante që dhe është një provë më shumë që neve duhet të përshpejtojmë hapat e reformës në drejtësi që institucionet të gjejnë vendin e tyre. Me qëllim që fenomenet tila që nuk në nderojnë neve, të bëjnë që këto veprime të këshillit të ashtuquajtur të lartë drejtësisë, të mos përsëri. Me qëllim që fenomenet tila që nuk në nderojnë neve, të bëjnë që këto veprime të këshillit të ashtuquajtur të lartë drejtësisë, të mos përsëriten në organet e reja të ngritura sipas që do ngrihen sipas kushtetutës dhe sipas ligjit. Po, kam një merak. Falë se e kishte gjë. Urdhani. Me që e ngritë dorën parë. Zotë Ruqë, përshëndetje, Esina Ekonomi nga Raport Televizion. Si kunur se ju asu nuk e din qofse ka tre holandezë që këndojnë në Eurovision, por nuk din një kësish në qofse ka ndo një deputet holandezë të shpalo non grata nga Departamenti Amerikanë e Drejtësisë për përfshirën korupcion të nivelit lartë, si kunur se nuk dit këtë në një minister apo ish minister në akuza për korupcion apo trafik nërkomtar narkotikësh. Ju asil të në vëmëndje sepse deputetet holandezë u shprejnë të shqetsuar për mos ndëshkimin e zyrtarve të lartë. Në këtë drejtim, a kanë një gjë për të bërë Shqipëria për të dhënë garanci Holandës për ndëshkimin e zyrtarëve të lartë? Ju faleminderit. Faleminderit për pyetjen tuaj. Sigurisht që veprimet e kryera në Parlamentin Shqiptar, qoftë edhe ndaj deputetëve, besoj se edhe juve në medje, por dhe kolegut holandez, duhet ja bëjmë të qartë që ato qëndrimet që kanë bajtur
politika shqiptare, parlamenti shqiptar, me deputet që kanë mbartur me vete fenomenet kësaj natyre, besoj që është një vlerë pozitive e institucionit të parlamentit dhe politikës. Qoftë edhe për rastin e fundit që ju përmendët, që në të mua të ishë ministrin, unë do të bëja këtë koment. Në 27 vjetë që unë kam, parlamentin shqiptar, në asnjë rast, ka pasur shumë akuza për shumë deputet, majtas dhe djatas. Në 91-shi, derim sot, duke filluar dhe me mua, pa përsëritur, asnjëri se ka gjerë mandatin. Asnjë. Është rast i parë që duhet jetë jemi pritur dhe i vlerësuar në rastin konkret. Dhe këtu do të përmendje që i famshëm i Churchill thoshte politika s'ka moral. Po brenda i moralitetit ka një moral. E në rastin konkret, edhe dorëheqja e fundit e zotit Tahiri tregon që vazhdon të ngelet ky moral brenda i moralitetit të politikës. Kështu që rastin fjalë është për të përshëndetur, është i mirëpritur. Të tjerët pasaj, përsa i përket akuzës, ajo ngelet që ta vërtetoj organet e hetimit për ish deputetin Tahiri, apo ish deputeti Tahiri për pafajsin e ti para organeve drejtësisë. Po? Elia Zotka, Televizion e Klan. Zotë Ruçi, aktualisht gjykata kushtetuese është inekzistente. Këshilli i emërimeve në drejtësinë nuk zvendëson dot vendet vakante për shkak se nuk ka kaluar ende vettingun. Dhe njerëzit e drejtësisë duket sikur i kanë syt nga politika për gjetur një zgjidhje. A ka një zgjidhje për të zvendësuar anëtarët e gjykatës kushtetuese apo të vazhdojë të rrinë në të njëjtën situatë? Faleminderit, pyetja juaj i përbën një shqetësim për gjithë ne. Sigurisht që edhe ky fakt që sillni juve për mos funksionimin e gjykatës së lartë është i drejtë, nuk ka qenë i papritur për ne, në kuptimin që ne nuk do të dinim se kush do të ishin rezultatet që do jepnin organet e ngritura me kushtetut në me ligj të vettingut. Fakti që ato ngritën dhe fakti që ato funksionojnë qoftë edhe duke u marrë në radhë të parë me nivelin më të lartë të sistemit drejtësisë, siç është edhe gjykata kushtetuese, është një augur i mirë për të ardhmen e sistemit drejtësisë në Shqipëri. Absolutisht që a ka rrugë zgjidhje, pyesni juve. Për mua asnjë problem s'ka pa rrugë zgjidhje, dhe kjo e ka një rrugë zgjidhje. Ajo që unë do apeloja sot për organet e vettingut është thjesht që veçanërisht për KLD-n dhe KLG-n, dy organe shumë të rëndësishme, ashtu sikur se edhe për shqetësimin e mbarshëm ngriti i zonjusha për zvendësimin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, ashtu edhe për zvendësimin e vakancave në gjykatën kushtetuese, ku edhe presidenti që ka detyrimin të propozoj, edhe parlamenti që ka detyrimin të propozoj, e kanë kryer detyrën e parë tyre, që kanë hapur vakancën, kanë pritur konkurentët, i kanë të gatshëm ata, por që janë organet e vettingut që duhet i vettikojnë këta, me qëllim që parlamenti dhe presidenti të plotësoj detyrimin kushtetus për të plotësuar vakancat në gjykatën kushtetuese që ajo të bëhet efektive. Sigurisht që unë e kuptoj dhe ngarkesën e madhe që kanë organet e vettingut, por të gjithë bashkërisht pa bërë ndonjë presion ndaj tyre, ata duhet përmbushin me një radhë për të bërë kontribus për zhbllokimin e kësaj situate përsa i përket gjykatës së lartë. Gjykatës kushtetuese, më falni, zotë Gjagjiu. Do të më shuani një kuriozitet. Dua mendimin tuaj. Juve dhatë një shembull kur folët dhe thatë që shumë vende kanë shkuar drejt integrimit përmes një bashkëpunimit pozit-opozit. Okay.
Do duhet t'ju pyes një. Zakonisht në kohën tonë keqja ngjit më shumë se sa e mira. Duam apo s'duam, zoti Ruçi. Jam kurioz të di. Keni juve informacione se çfarë thuhet realisht sot për te konferencave të shtypit, ë? Nga opozita në takimet që ajo bën nëpër kancelerit evropiane. Domethënë, sepse un kam përshtypjen që çështja e integrimit Shqipërisë është pëlura e Penelopës, juve e qepni ditën, ata e shqepin natën. Dhe sa ndikon ky qëndrimi i tyre in extremis, të themi, ha, mos ta paraqyrojmë. In extremis kundër në integrimit të Shqipërisë. Pra, keni një informacion që shkon për te, realisht zoti Basha thot diku që ora ja vlen kjo Shqipëri, e di pse them këtë zoti Ruçi, sepse pikërisht afërsisht të njëjtën gjë keni bërë juve kur ishit jo juve, kur ishte PS-ja në opozitë. Kur un takoja i referohem gjithnjë korridoreve të Brukselit dhe Strasburgut. Kur takoja burokrat në Strasburg më thonin, "Ore, po kë duhet besojmë? Berishën që na vjen këtu në podiumin e Strasburgut apo në grevën e socialistëve aty në Tiranë apo zotin Rama?" Pra, oponencë me juve. Juve dhat një shembull të mirë dhe ju takon ta jepni të shembull njëse në kryetar parlamentit, keni kamerat përpara, po u bë jap shembullin e Europës të krizës kosovare, zoti Ruçi, e mbani mend besoj. A do të ishte Amerika që t'i jepte një zgjidhje. Kjo është historia e Europës sensibël për Ballkanin, ju aman çik me rezervë, po është një problem tjetër. Gjithsesi. Faleminderit. Faleminderit përsëri për këtë qëndrimin të opozitës. Unë sot vërtet jam në pushtet dhe jam me detyrën e kryetarit të kuvendit. Me që kam 27 vjet, po ka që vite sa kam pushtet, kam dhe në opozit. Dhe gjithmonë e kam pasur këtë filozofi, ku kanë qenë momentet e tjera jo për Bashkimin Evropian rasin konkret, po si që ka qenë në aderimi Shqipërisë në NATO. Dhe biles më kujtohet takimi parë që zhvilluar atëherë, ka qenë zoti Mujsiu, ishte atë shoqatën e fanshme. Dhe ishte herë parë që vini përfaqësues të NATO-s Shqipëri dhe ishin ngarkuar që këta socialistës nuk janë dakord. Ka qenë vitit mos gabojmë 93. Dhe atëherë bashkë me të ndjerin Azem Hajdari, ai ka qenë kryetari i Komisionit të Sigurisë, unë kam qenë në kryetar, dhe të gjithë ishin përgatitur që do bësh një betejë e madhe midis përfaqësuesve të NATO-s për të parë Shqipëri dhe socialistëve komunistë që nuk pranonin të futet Shqipëria në NATO. Fjali e parë që kam artikuluar ka qenë kjo: kemi plot gjëra që ndahemi, po kemi dhe po ka gjëra që ne bashkohemi. Dhe po që e puna për adherimin e Shqipërisë në NATO, pozitë opozitë ne jemi një. Të njëti jetë do të thoshja edhe sot për Bashkimin Evropian. Kemi plot gjëra që në ndajnë, po lufta dhe përpjekjet, unë si që thash dhe në fjallën ti me hyrse, përpjekjet e Shqipërisë nuk janë atribut i kësaj legislature dhe i kësaj mazhorancë. Është një histori e gjatë, duke filluar që në 91-shi dhe një sot, me të mirat dhe me të këqijat e veta. Dhe se cili ka dhe një kontribut dhe, në qofë se unë përmënda tre instrumenta që ka parlamenti, që nga Komisioni Integrimit, Komiteti dhe Këshili, po të shikoni, do më thënë, tradicionalisht këto institucione janë drejtuar ose nga opozita, ose me bashkëkryetar, pozit-opozit. Dhe janë pikërisht për të realizuar këtë qëllim. Dhe po të shikojmë rezultatet më të mira të vendeve që kanë bërë përpjekja dhe që sot kanë aderuar, fjala vjen Rumania po Bullgaria, janë shembuj që ju e dini mirë që kur shkelni në Parlamentin Evropian nuk i dallohet dot kush ishte i djathtë dhe kush ishte i majtë, kush ishte pozitë dhe kush ishte opozitë. Po thoshte ne rumunët dhe BE-ja, ne bullgarët dhe BE. Që ne duhet mësojmë për çështje. Sigurisht është në detyrën time si kryetar parlamenti, unë jam munduar që pikërisht kjo konvergjencë midis pozitës dhe opozitës të jetë permanente në radhë parë në parlament, se si thash, është i vetmi institucion qeverisës që është pluralist.
Dhe para në dosjet e gazetarëve, për herë të parë ne kemi futur një dosje pune për të dhënë gjithë informacionin e nevojshëm. Dhe aty do të shikoni që nëse në këtë legislaturë, në këtë sesion janë miratuar 45 ligje, 15 prej tyre janë miratuar me konsensus me dispozitës dhe opozitës. Dhe kjo është një shembull shumë i mirë. Por kjo nuk do të thotë që 45-a duhet miratuar në dyja palët, se pastaj duhet ishte monokolor, politik, sala e parlamentit. Po kështu dhe mjaft evente të tjera, dhe mjaft institucione të tjera, është një gjë shumë pozitive që në këtë legislaturë, në këto dy sesione parlamentare, janë bërë me i vullnet dhe me i kompromis politik midis mazhorancës dhe opozitës. A ka mund dhëna? Nuk kam dhëna. Në drejtim. Por, absolutisht do të kërkoja që veçanërisht deri në qershor, përsa i përket këtij objektivi strategjik, të mos ketë qëndrim të pozitës dhe të opozitës, të ketë qëndrim të Shqipërisë për këtë çështje. Këtë do të uroja, këtë do të shpresoja. Përsa i përket asaj që ju thatë, e keni formuluar paragrafin e nëse, sparis duhet ta besoj, që do ndodhe jo thjesht se s'dua ta besoj se s'mpëlqen apo të tjera, po do të thoshja që Shqipëria, qershori, duhet të jetë pozitiv në mendim. Po edhe në rast se jo, unë mendoj që përsëri qershori nuk do ketë jo. Pra qershori mund të ketë dy gjëra për mua. Ose do ketë një po, pak ushtëzuar si pas vendimit të rekomandimit Bashkimit Evropian dhe në për këtë punojmë, ose maksimumi për problemet të tyre, jo tonat, të vendeve të veçanta, apo të tërë Bashkimit Evropian, maksimumi mund të ketë një shtyrje të vendimit deri në fund vitit. Ky është gjykimi dhe vlerësimi im. Kështu që s'kam se si të kem paragrafin gati. Përshëndetje, Marcela Karapanchu nga News 24. Zoti Ruçi, ju gjatë fjalës tuaj e përmendët disa herë eksperiencën tuaj 27 vjeçare. Përgjatë kësaj kohe ju keni bashkëpunuar me 4 kryeministra, duke nisur që nga zoti Nano, nga zoti Majko, zoti Meta dhe zoti Rama. Cilin prej tyre do vlerësonit si kryeministrin më të mirë dhe së dyti? A mendoni që zoti Rama është lideri i Partisë Socialiste më i pushtetshëm në historinë e Partisë Socialiste? Faleminderit. Shiko, faleminderit për pyetjen, po kur më numërove kryeministrat, duhet më numëroje të gjithë që na zoti Meksi Fjeravjen, e derit e zoti Berisha, dhe pasaj të vijet e këta socialistët, të zoti Fino, pa tjatër do më dhënë, ose të gjithë kryeministrat që kanë kaluar në pluralizëm, pra dashur të harrojnë do njerin. Kërkesa e vetme që do të kishja për ju zonja, zonjusha dhe zotëri gazetarë është kjo të ndani Ruçin si përfaqësues të subjektit politik që unë i përkas nga Ruçi, kryetari i parlamentit. Do më dhenë, unë kam një moshë të tillë që s'duhet gaboj, se s'kam kohë ta korrigjoj. Kështu që unë nuk mund të mohoj se kujt force politike i përkas, po në vendin që jam, unë sot jam kryetari i parlamentit dhe jam përfaqësuesi të gjithë deputetëve, dhe atyre që kanë votuar mua dhe atyre që s'kanë votuar mua. Dhe do mundohem që këtë dimension parlamentit, të kryetarit parlamentit, t'i jap me modestin time sa më shumë jetë në këtë drejtim. Është vërtet që më kam punuar me gjithë këta kryeministrat dhe duhet të thoshja një gjë që më kujtohet të lufta politike në 92-96 ka qenë shumë e polarizuar, jo se tashis është, po kështu edhe 2005-2013 ka qenë shumë e polarizuar, atëherë lideri i Partisë Socialiste nuk ishte në sallën e parlamentit dhe si kryetari i grupit apo sekretari i përgjithshëm duhesh
të përballoja në emër të subjektit tim politik, por gjithmonë kam pasur një gjë. Pavarësisht se kryeministri ka qenë i fortë stime politike apo kundërshtari im, në asnjë rast s'keni gjetur që unë të përballem me jargon jo qytetar, jo institucional, jo parlamentar, jo politik, edhe me kryeministrat që s'kan qenë të fortë stime politike. Së pari, së dyti, sigurisht që unë kam qenë mbështetës numër një edhe për vetë funksionit që kishja dhe forcës politike që i përkisja në mënyrë permanente dhe të barabartë, edhe kur ka qenë zoti Majko, edhe kur ka qenë zoti Meta, edhe kur ka qenë zoti Nano, edhe kur ka qenë zoti Rambo. Unë duhet jemi vërtet dhe i drejt për drejt në përgjigjen e pyetje. Përsa i përket pastaja vlerësimit se kush, nuk është ky vendi dhe kjo karrike që jam ulur unë, është ai vendi tjetër tek partia për të folë për njërin apo për tjetrin. Tjetër? Nuk ka. Përshëndetje, zoti Ruçi, Dafina Jusa nga televizioni Skan. Në fakt, për te i dëshirës të të gjithve ne, për të marrë një rekomandim, për te i rekomandimit pozitiv, për të marrë një datë fikse për qëllën e negociatave, për të marrë okej në shteteve antare, më shumë se sa dëshirë, a i kemi plotësuar kushtet ashtu si që duhet, edhe pse në fakt rekomandimi ishte i pakushtëzuar këtë rast, ku është rekomandimi 3 për ta sjellë në vëmendje, pas të 2013-s dhe atit të 2016-s, ju si një ndër të zotët e shtëpisë, dini më mirë se ku pikon çatia, por u ndalët tek qëndrimi skeptik i Hollandës. Unë duat ju pyes pak për fshinjin tonë jugor greqin. Kemi mos marveshje prej vitesh për kufin detar, një vendim të gjukatës kushtetuese, pas marveshjes që ne kemi nënshkruar me këtë shtetë në vitin 2009, a jemi gati ne të lëshojmë teren në këmbim të një okej nga fshinjë ynë për çeljen e negociatave? Pyetjen e parë, kemi realizuar apo jo? Çfarë do që të them unë, është e diskutueshme qoftë edhe nga kanali juaj televiziv, apo në interpretimi që mund t'i bëni ju si gazetare. Kurse e shkruar e zezë mbi të bardhë ngelet, gjykimi dhe vlerësimi që ka bërë Komisioni i Bashkimit Evropian, që i ka vlerësuar të 5 prioritetet e Shqipërisë pas i kusht. Kështu që këta nuk duhet të vëmë diskutim. Përsa i përket asaj që ju thatë që fqinjë jugorë dhe a do lëshojmë ne në shkëmbim të posë tyre, s'pari duhet jemi realistë që vonë, po më mirë vonë se sa ku unë, me fqinjë i tonë jugorë është bërë një punë e lavdërushme, shumë e vlerësushme, e diplomacisë greke dhe asaj shqiptare, për të zgjidhur problemet edhe mbi 70 vjeçare, edhe të reja, që ato janë. Dhe unë mendoj që deklaratat e ministrit jashtë, grek dhe ati shqiptar, janë në drejtimin e duhur të arritjes një marveshje e cila asë përkon dhe asë kushtëzon pon e fqinjit ton jugor në qershor të kështu që dhe këto negociata nuk jam bërë me moton që në shkëmbim do më japsh që të japë. Ky është një pazar të cilin asë partneri jon grek se ka kërkuar dhe se pretendon dhe në qofë se do të ishte e kundërta, për ne do të ishte e papranueshme. Tjetër ka? Miru faleminderit dhe ju uroj gjithë mira dhe me premtimin dhe angazhimin që do të jemi akoma më transparent, veç materialeve që keni dispozicion, në mbyllje të sesionit do të keni një buletin të kuvendit për gjithë veprimtarinë e Parlamentit Shqiptar në kuadrin e transparencës me juve dhe me publikun. Faleminderit.